Artisti ja Carl Ortiz kryon personazhe dhe skena për industrinë e filmit dhe televizionit. Here's some of the stuff I did for Black Panther. E kërkuar nga klientët për aftësitë dhe stilin e saj të veçantë, artisti Ortiz u trëndit kur mësoi se inteligjenca artificiale ishte e trajnuar duke përdorur artin e saj dhe tani po kopjonte atë. It's really egregious. Është skandaloze. Kjo industri disa miliarda dollar po konkuron në tregjet tona. Competing in our own markets. Sistemet e inteligjencës artificiale janë trajnuar duke përdorur miliarda imazhe të mbledhura pa leje në internet. Artisti Ortiz është mes atyre që po sfidojnë këtë praktikë përpara sistemit të drejtësisë amerikane. Welcome to Glaze. Ajo dhe artistët tjerë shpresojnë të mbrojnë imazhet e tyre në internet duke përdorur programe kompjuterike që ngatrojnë modelet e AI gjatë trajnimit. I quajtur Glaze, krijuesit e tij thonë se programi bën ndryshime të vogla në një imazh që nuk vjen re nga syri njeriut, çka shtrembron perceptimin e inteligjencës artificiale dhe në vend të saj tregon një artist publik si Van Gogh. Glaze dhe varianti më vonshëm, Nightshade, u zhvilluan në Universitetin e Chicagos dhe mund të shkarkohen falas. The Nightshade tried to take one step further. Nightshade shkon më tej duke e ndaluar inteligjencën artificiale që të mësoj nga një pjesë e imazhit, si dhe korrupton në mënyrë aktive bazën e njohurive të këtyre modeleve të inteligjencës artificiale. Space of these AI models. Sa më shumë të përdoret programi në fjalë, aq më i madh është ndikimi. Ai thotë se qëllimi është që të bindë zhvilluesit e inteligjencës artificiale që të paguajnë për veprën e arti që përdorin. If you get enough. Përdorimi i madh i këtyre programeve do të fillojë të dëmtojë disa nga produktet e ardhshme të krijuara me inteligjencën artificiale. The future products. Piktura e saj, Musa Victoriosa, ishte e vepra e parë që kaloi përmes programit Glaze dhe është bërë simboli betejës në vazhdim.